Shitet biznesi sallë lojrash moderne me PlayStation 5. Biznes aktiv i konsoliduar, me klientel të ndërtuar dhe fitimprurës. Biznesi ndodhet pranë rrethrrotullimit të postës, poshtë restorant Toskana, në një nga zonat më të frekuentuara dhe më të favorshme për aktivitet biznesi në Elbasan. Biznesi është aktiv prej majit 2024 me aktivitet të rregullt dhe xhiro vjetore rreth 25 milion lekë të vjetra. Shitet i kompletuar me 9 PlayStation 5, një PlayStation 3, 10 televizor 65 inch 4K gaming, 26 leva origjinale PlayStation 5, simulator profesional gare, 10 divan komod, sistem audio, sistem kamerash, sistem sigurie, sistem aspirimi, kondicionim, frigorifer, banak të realizuar me porosi, sistem ndriçimi LED dhe çdo pajisje tjetër e nevojshme për funksionimin e aktivitetit. Salla disponon lojrat më të kërkuara si FIFA 26, GTA 5, Call of Duty Modern Warfare 3, Gran Turismo 7, Forza Horizon 5 dhe shumë tituj të tjerë të preferuar nga klientët. Ambienti ka sipërfaqe 90 metra katror me mundësi zgjerimi deri në 180 metra katror, sipas marrëveshjes me pronarët. Qiraja aktuale është vetëm 400.000 lekë të vjetra në muaj dhe kontrata e qirasë është e vlefshme dhe për 3 vite të tjera. Biznesi jepet bashkë me furnizimet ekzistuese dhe nuk ka nevojë për një investim shtesë. Për çmimin e shitjes dhe informacione të mëtejshme, na kontaktoni në numrin tonë të telefonit.